Rikthehet zilja e shkollës. Pas pothuaj se një viti e gjysmë mësim në distancë, nxënësit tërësisht u rikthyen në bankat shkollore. Shkollat të pastruara e të dezinfektuara e në çdo cep të mureve ishin vendosur fletushka me protokollët për mbrojtje nga COVID-19. Fëmijët me plot qejf të radhitur në radhë ju matej temperatura në hyrje të objektit të shkollës, duhet i pastronin këmbët e të dezinfektonin duart. Më të emocionuar për fillimin e vitit shkollor ishin filloristët e klasës së parë. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Mila Carovska fëmijëve ju uroi sukses në mësime e kujdes maksimal për mbrojtje më të mirë nga COVID-19. Shtoi se shkollat janë të gatshme për fillim vitin, ndërsa në interes të shtetit dhe të ardhmës është që mësimi të fillojë me prani fizike. Smetam deka spremni ja započnuvam učebnata godina so fizičko prisustvo. No na krajot bi sakala da potenciram deka je mnogo značajno sekoj pojedinac koji što vo momentov е во некаква конекција со системот за образование, да биде одговорен. Мала неодговорност може да донесе да одредени училишта треба да го променат моделот на функционирање. Por партија опозитаре во МРО ДПМН влерсон се венди нук është гати për мësиме прани физике, për shkak se gjendja me koronavirusin është tejet serioze. Kërkojnë që në përshkolla të ketë teste të shpejta për COVID-19. Iako imaše na raspolaganje reqisi 3 meseci, Carovska ne uspe da obezbedi ni tu učebnici, па денес реалната ситуација ни покажува дека поради ваквата неспособност на министерката, од еден учебник ќе учат две деца. А ова е особено трагично бидејќи во услови на пандемијата COVID-19, наводно декларираните протоколи за заштита од пандемијата се всушност осило на зараза, во која ризикот и опасностите се директно врз плеќите на нашите деца, и на наставниците. Por sot, jo të gjithë nxënësit do të takojnë profesorët e tyre. Shkollat e mesme në Tetov, Gostivar, Kërçov dhe Struk nuk do të hapin dyert për nxënësit e tyre. Mësimin do të fillojnë online deri në një vendim të ri të Komisionit për Sëmundjen Ngjitëse pas analizës së situatës vijuese.